إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون Dhezër të ndëruar besimtar, e falemëndrujmë Allahun subhanahu teala me falemëndërime që i kanë hije madhërisë ti. Atë e falemëndërojmë në vetmi dhe në shoqëri. E falemëndrujmë në mëngjes dhe në mbrëmje. Dhe ati i takon falemëndërimin. Dhe atë duhet të falemëndrojmë çdo herë për begatit që ne ka dhënë. Për këtë begatit të madhe, të madhështore, begatit islamit. Të jemi ne musliman të dalluar për tjerëve, të jemi umet më i zgjedhur me pejgamberin më të zgjedhur në mes në pejgamberve. Umeti Mustafas, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, ka dashtë Allahun që ne të jemi pjestar të umetit të ti, pejgamber që Allah subhanahu wa ta'ala patë hatër më shumë të ki pejgamber se ndaj pejgamberve tjerë. O dhe zërë, ne jemi dëshmitar të shumë realiteteve që përndodhin në këtë kohën bashkohore. Kaluan ato kohërat e vjetra, kur për një gjë është dashtë të kaluat shumë kohë. Tash ka arë një dinamik e re. Shumë për një qasë të përbohën të safun që më përpare e mojë me vjetën e mujë. Edhe këto janë për shenjave të kiametit, së është afru edhe kiametit. Na sot peshohim botën edhe ndoshta edhe me një telefon në dorë. Përpara nuk kanë ditë se çka ndodh në kontinentin tjetër, në hemisferën tjetër të tokës. Nuk është ditë ndoshta edhe në fqinj çka ka ndodhur. Sot e dim se çka ndodh në Amerikë, çka ndodh në Evropë, çka ndodh në Afrikë, krejt në Australi e ka anë mban botën peshohim kur po dojmë nëpërmjet internetit, peshohim tri gjanat. Allah subhanahu wa ta'ala tha për këtë dim e quajtë dritë. Armiqët e kësaj feje kanë qenë, janë dhe vazhdojnë të jenë deri në ditën e kiametit. Dhe sa qëtë shqitanë. Mirë pa Allah subhanahu wa ta'ala për i dhëtë në tregon neve një fakt se me të vërtet ata përpiqen që ka shuajnë dritën Allahot ta humbin islamin me gjithat Allahon dhe ta përgatëson këtë dritë edhe pse këtë e urejnë pa besimtarët. Dhe Allahu e ka dërguar këtë pejgamber Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që të triumfon me këtë fe ndaj gjithë fe tjera. Edhe pse këtë mushrikët, politrisët nuk e dëshirojnë. O vëllezër, Allahu neve me këtë fe ne ka dhënë një forcë që s'janë ka e kuptojnë shumë në anë mbanë botës. Pse? Se ne me këtë fe thrasim të vërtetë. Nuk manipulojnë, nuk rejnë, e flasën të vërtetën, ka të shkojnë. Se Allah është një, kjo matë vërtetë se kjo s'ka. Se Muhammedi s.a.v. është pejgamber, rejnë nuk ka. Qka të bëjnë me fe tjera,
me fit në shtere që me sheku jeton një rejna duke thonë se Isa është i biri Zotit. Rejna ma e madhe a vlezës me thonën Allahu atë që ka qupin nga mërti të ushtë është biri Zotit. Allahu në rujtë për kësaj fjale se kur ka dalë mas pari për kësaj prekojës njerit kur ka dalë mas pari me thonë Isa është biri Zotit qëllë jo këmë përqarë kodrët janë konë të ratë po plumë plumë dhe hinë. To ka dash qahët për kësaj fjallet të rëmë që shpif Allahot, shpife që i kanë bëmë. Erë të ardhë njëni me një gjami, një hoqë në Ramazan duke e kalëzun des. Mirë po e kalëzun desin dhe s'ka ko, po vjen iftari. Ata kishë darë për Italia. Edhe vinë në thojnë, na kemi artë interesohme për fejnë islame. Kemi vërejt diçka në për gjamiat e jua, mirë po në për kisha tona diçka që s'po përputhet me realitetin. Çka është puna atëherë thotë, na e lojmë iftarin e vanojmë, edhe se kjo është më parsore, mas i pas kini artë interesoni për islam, na jemi në disponim të juve. Thotë unë atëherë për të tregoj se unë rjedhi për një familje katolike, kam qenë katolik, edhe një gjë nuk i kam qartë, se na unë të thotë, unë personalisht, kur për hinja për kisha, në gjdo kish për shosh tatua. Se statuat s'kanë qenë kështërizën në fillim. Cezari është i pari që i kështi statuat. Sa që ashtu e ka ditë, ajmë kohën e romakve, para kështërizmit, kur kam dashtë në madhëru të kanë, ja kanë kënë një statuat. Edhe kur i ka planu kështërizmit, ku shënë shtë figurat fetare, Isa, Merjemja, i kanë bo statuat. Edhe të mirë për thëtë unë, kur për një në kishë, një statuat Isës kinëse, një statuat Merjemës, këne, sfeti, aj, sfeti, ki. Të një farë sveta. Ka hecë, pak ju kanë shko sandalët, ka hecë kanë dadhët, u po i sheshtë. Qashtu i kanë bëtë sheshtët. Edhe qka u po, thëtë një gjatët përpendi sikur na, në këtë fetë katolike, sikur më konë më shrikë politesi, sikur më ju besu statuave. Unë e di kjo është gjipës, nuk mërvesh, s'ninës të gjatët. Kur përhim gjamit e juve, së përshok për gjatët, asë të statu, asë kur gjatë, e di se ju i besoni Zotit vërtetit. Edhe atëherë, ki hoxha, me disa fjallë, ki e prenon islamën, mini herë. Po edhe tre shok që kanarë të shëqerojnë, e prenon islamën. Ki që ditët ke jonë, ki hoxha, qëka është të kjo, që shtu ndohë këtua, kur lejmëron për në balkonë, janë edhe një 7 motra nëltë, kanarë të shëqerim, edhe atë prenon islamën. Po qëka o kjo? Qëka pëndodhë? Ki moderatori që ka qenë afë këti një vendit, thotë kjo është e përdiqme këto. Vetëm Gjermani për një vit, zyrtarisht, 4.000 vete për në islamin. Aqë po, neve në ka ardhë ku, hovëzër, me e flasim të vërtetën, mjafë më rrenat më në këtë konë bashkohore, kanë dalë me danë më rrenat atyde. Kanë shkue të kanalit televizir Gjezirës, do shta e dini, ku shka satelit, shkojnë taj muri, ato jahudit kër lutën, të muri. Edhe vetin njënën, bi 60 vjetaj, ka 70. Ti thëtë, shka banë të këtu, lutën, shka lutësh, luta për paqë, po mirë që sa vjetë, që 60 vjetë, edhe si e ndin vjetën, tha, i thota jahudia, si mi folë murit, po normal, si mi folë murit, se të muri e këti, Elhamdulillah që Allah, ne vina boni musliman, mi besu Allah, aj që në digjon të qka, që shet të qka, dhe në digjon lutit e besimtarve. Edhe ndrysh është gjendja jonë, në vlezër. Ndrysh është gjendja jonë se i lutim e Allah, as nuk i lutim murit, as nuk i lutim statuave, as ikonave, as kur që tjetër, po i lutim drejt për drejt Allah, subhanu. E këtë disa zullumqarë, që nuk i përqenë, edhe angazhohen me angazhimet shumë të mëdha për me shujtë këtë dritë, veç vallahi s'kan për me arritë qëllimin se kjo dritë është dritë e Allahut dhe Allah këtë dritë çdo herë ta ndriçon dhe ka me triumfu me këtë fe. Na asnjëherë në humbje s'kemi me qenë. Jahudit për s'pari herë në histori kërkojnë armëpushim. Pse? Një tre raketa Gaza ja ka shlu. Aman armëpushim. Po edhe detin, zguzoni të kontrolin vetë, edhe detin kontrolone. Pse? Se mas një gaza për një qeka tre, raketa të më shumë të të mëdojtë, që është dhe me thonë milet tutësa. Na qështu i kemi edhe, identikësia hëtit i kemi edhe këto.
festojnë shqiptarët 100 vjetorë një kam. Aman, festojnë, vesh në cjenë Shqiponja ose Kina i ka qëtë flamurat për shetra. Ishin tutë. Ishin tutë pi fotografisë. Kina shka i ka qëtë flamurat, kanë nësi për shetra, e ju ka një tutë ata. Në të nëshë Shqiponja. Që ashtu janë, që? Që afirat këtë janë të isaj, që shumë. Allahu, thëtë, u ka dhe fëtë fitu lupi himë rogë, ja ka shtin tutën zemër. Që ashtu janë një dridhën kombët, si janë stabil, gjumë si zemë. Elhamdhëra që jemi musliman, dhe na me këtë islam, me këtë din, të shkujmë për para, dhe faqevarë në ditën e kiametit, inshallah. Dhe Allahu, në ditë, shumë vete kam i pështërsu. والله يدعو الى دار السلام ويهدي من يشاء الى صراط مستقيم اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم